Mirë, rikthehemi në pjesën e dytë. Martin, me që të dyshim kryesisht pozitat e dëgjuesit si gazetar, çfarë mendon që ka ndryshuar kësaj radhe sepse duket aq që quhet body language, edhe nga qëndrimi i Spagut. Pra Spagu i dërgon letrat në të gjitha adresat e mundshme, ja dërgon zyre, ja dërgon shtëpi, ja dërgon te vajza, ja dërgon kudo. Pastaj e kap sot dhe i thot me që erdhe merr edhe këtë letër në dorë. Pastaj Berisha i thot nuk do jem premte se do shkoj pak jashtë shtetit. I thot mi s'ka gjë, hajde të mërkurën. Pra duket që Spaku kësaj radhe ka një tjetër sjellje ndaj çështjes së 20 janarit. Berisha thotë që i bën dalje serverit, i bën dalje Gjergj Lezhës, pra i bën dalje më pas Ndreja Prendit, i bën dalje mjekëve në spital. Pra Berisha duket sikur po heq duart. Ka frikë nga diçka? Po, gjithë këto piruetat që bën Berisha me drejtësinë, unë mendoj që kanë lidhje me faktin që Berisha ka frikë, po edhe Spaku, për hir të vërtetës, ka një lloj përkthjelje më të vogël për Berishën, sepse Po mirë, s'është pak edhe kjo. Është goxha shumë, por prap mbetet në kuadrin e përkthjeljeve që i bëhen një qytetari të Republikës së Shqipërisë. Të mos harrojmë që ka qenë kryeministër në një masakër të vërtet me 10 të plagosur dhe 4 të varur, ndërkohë që për raste të tilla, jo më larg se sa sot kemi një kryeministre në atë vendin nga i cili ne marrim punëtor në Shqipëri, Bangladeshit, që është dënuar me vdekje. Me vdekje. Tani, për një ngjarje që ndodhi pak muaj më parë. Po, fati i gjithë tyre që jetojnë në Shqipëri është që ne nuk e kemi dënimin me vdekje, por unë, me thënë drejtën, nisun nga gjithë to që ka ndodhur me rastin e 21 janarit, ashtu si që ka ndodhur edhe herë tjera me shmangjen e fajësisë në zyrtarë të tjerë me procedurë, jam pak pesimist. Unë dua që 21 janarit dhe e kam thënë dhe e përsëris që është prova e vetme nëse ekziston drejtësi në këtë vend apo jo, por jam pesimist se zoti Berisha apo ministra të tjerë përgjegjës apo dikush tjetër do të dënohet, sepse jo më kot ti Sokol e bëre pyetjen përpara pse nuk ka ndodhur kjo gjë prej 14-15 vjetësh. Nuk ka ndodhur sepse gjithë kanë pas nga pak frikë nga Berisha, po të vazhdojmë më tej me fajësim. Ose kanë dash në i vot nga Berisha, ose kanë dash vot nga Berisha, e kanë kap votën. Dhe lidhur me fajësim. Po, e kanë kap votën, po ja kap dhe vetë, u është probleme. Fajësia është thjesht, jo në konceptin juridik, sepse juristët e dinë më mirë, por në kuptimin politik, emocional dhe publik, në qoftë se kryeministri i vendit i cili ka përgjegjësinë kryesore, ruajtjen e jetës qytetarëve, vret 4 qytetarë plagos 173 të tjerë, a ka përgjegjësi apo nuk ka përgjegjësi, qoftë edhe jo direkte, sepse ne nuk po themi që Sali Berisha ka marrë automatikun edhe ka gjujt mbi protestuesit, por a ka përgjegjësi apo s'ka përgjegjësi? Do është automatikun nuk e ka marrë, megjithëse për shembull po e kishte automatikun dorë mbante atje kryeministri. Mund kujtohet një intervistë më ka dhënë në 97-ën, ku ka treguar që e ka marrë dhe automatikun vet, pa atëherë ishte paroja. Ishte i braktisur nga gjithë, përveç nga sekretarja vetë dhe nga privat, por ideja është, pyetja është, a është më rënd të kesh automatikun që ti shpesh apo të japësh urdhë dikujt tjetër që shteri mbi tjerë. Pra, nuk po themi ta prezumojmë të pafajshëm deri në fund. Por fakt është që sot zoti Berisha dha sinjalet e para që nuk po shkon, nuk është kaq i qetë kur të shkojë, nëse do shkojë një herë të mërkurën kur është tirë. Avokat? Problemi është këtu, Sokol, është e vërtet që edhe Spaku ka komplekset e veta ndaj Berishës, edhe në një farë, më thënë,
kështu për ta thënë më troq, një pjesë e tyre janë të tredhur nga Berisha, realisht, duke i njohur ata, edhe qa lufte bet atje brenda tyre. Edhe vetëm ta dëgjoni atë prokurorin e qeshjes, që është tani njeri prej tyre, se u futët dhe Dumani u bë pjesë atje, ta dëgjoni në kolegjin penal të gjykatës lartë, edhe debatet që bënde relatori qeshtjes me të, më thënë, thoshje që sigurisht e Berisha, jo ishte prokurori. Nëse bëjt fjalë për një prokuror, ama duhet të në që po një prokuror, këto 24 orë, po dakor, po vazhdo. Nuk ka ishim do të meritën që a i po i del, Berisha ish manget, a i po i del për balë. E kam fjallën, edhe kjo është merit. E kam fjallën, jo, se shmerit, a i do të bëjt detyrat që ka lërë kolegji penali Gjukas lartë, e do zbatoj deri një ato që ka thënë Gjukatë e Strasburgut. Se po nuk beri këtë gjë, a i vetë në burg vetë. E shi detyruar të shkoj deri në fund që i ka thënë Gjukatë e lartë, edhe qarë thot Gjukatë e lartë, janë ligjë për prokurorin, e i zbaton në mënyrë më perfekte, s'ka ku të vej me. Ato nuk ka kështu në këtë drejtim. Por, për sëri, do më thënë, ka flirte brenda spakut. Në që aspekt? Në aspektin që ne jemi të dy, do më thënë, të kësaj fushë, të dy jemi penalistë, edhe prokuror Karanja dhe me mua, dhe letë bëjmë debat, po të doj, me mua prokurori. Ne, për gjera më të thjeshta, vetëm për 2-3 biseda telefonike që bëjnë për përbim narkotike, ku do dalish, ku s'do dalish, silma këtu bëjmë atje, edhe i kemi marë grup i strukturuar kriminal. Kurse në rastin konkret, ti e merë për bashkëpunim të thjesht. Kjo është bashkëpunim i thjesht. Këtu kemi një organizat kriminale, që ka urdhërus, ka organizator, ka shënjestrus që shënjestrojnë këte, ka në ata që mbulojnë krimin, ka nga ata që deformojnë aktet e ekspertimit, ka nga ata që dalin hapër në mos ekzekutimin, se kam pushtet në mos ekzekutimin e urdhërve të arrestit e tjera. Është një organizat kriminale e mirë fill, dhe përjedhoj, ata nuk do ta marrin Berishën e gjitha tjerët, thjesht dhe vetëm për vrasje të cilësuara, 1, 2 e më shumë personave, si dhe germën tjetër atje, e rrezikshme për jetën edhe mjaft personave tjerë, për duhet ta marrin edhe në bazën e 333 të kodit penal, edhe në bazën e 334, se krimet janë kryer në kuadrin e një organizate kriminale. Meçë? Atë unë do të trajtoj dy çështje. Çështje e parë. Këtu trajtuaj që Berisha nuk doli me Kalashnikov në dorë. Në fakt, unë kam thënë prej kohësh që akti vrasjes nuk është bërë në mënyrë spontane, po është bërë në zbatim të një skeme të skenarizuar mjaft qartë nga Berisha. Berisha është ideatori i skemës, Tresi Këmbës është ekzekutori në funksion të skemës. Prej kohësh kam thënë që 20 janari u përdor si skema paralele e 2 prillit. Pra u vranë 4 vetë në mënyrë selektive në shpërndar geografike në gjithë teritorin që pastaj të vendosej skema makabre që është me të mërshme sa vetë vrasja. Vrasja është bërë me paramandim për të ekzekutuar një skemë dhe në këtë rast autori skemët quhet Sali Ram Berisha. Sepse me të bërë vrasja, Sali Ram Berisha ka dalë në media dhe ka ndërtu skemën, ka prodhu narrativën. Pra e kishte gati, thonë? E kishte gati absolutisht dhe në qoftë se unë sot jam shumë i kënaqur mbi veprat penale të cilat janë kualifikuar, nuk e shoh dhe jo pa qëllim thash i parë, nuk e shoh si ngjarje të personave që kanë qelluar, po e shoh si një tërësi ngjarje, pra për herë të parë unë po shoh një skemë krimi e cila nuk ka vetëm ekzekutor, po ka dhe skandalizues, ka etj dhe me të drejtë. Avokati e trajtoi si krim të strukturuar kriminal, të organizuar kriminal që është shumë e rëndë, sepse në këtë kuadër jemi për të vërtetës, pavarësisht asaj korrektese juridike që mund parrim paralel. Do më thënë, po e pe në korrektese juridike nuk klasifikohet, po e pe në bindje dhe pikërisht në atë pritshmëri tonë, ai do të klasifikohet grupi i organizuar kriminal, i strukturuar kriminal. Tani kjo është e para. E dyta, do të them sepse ju bëni në mënyrë të vazhdueshme një pyetje e cila tashmë futet në korridore politike në gjykimin tim dhe pikërisht këtu do të qëndroj diçka, mund të hapa kohë, do të më kërkojnë ndjes. Por kemi pak në çdo rast si do që ta mas. Jam i detyruar të trajtoj. Mos harrojmë që Sali Berisha është shpall non grata për armik demokracisë. Dhe armiku i demokracisë është niveli më i lartë i vlerësimit të një personi i cili ndesh me demokracinë në çdo vend. Martini sapo kapi një gjë që jo është interesante, për filozofi e gjës. Në demokraci, guxove vrave një qytetar, automatikisht përgjegjësia do të vej pa kushte,
dhe personi i cili është përgjegjës bashku me grupin e tij duhet penalizohen pa kushte. Sepse precedenti vrarjes së qytetarëve është precedenti më i rrezikshëm në demokraci. Dhe në këtë kuadër, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur nën grada Berishën pikërisht në mirëposaçme për këtë punë. Kohët e fundit, po vërtetohet gjithnjë më tepër që prezenca e Berishës ka dëmtuar rënd demokracinë në Shqipëri. E kemi diskutuar, ka dëmtuar rënd sepse ka zhdukur palët në konkurrim. I kemi pamjet sot nga mitingu i lutem? Jo, ka zhdukur palët dhe mitingu i sotëm e nxori absolutisht që Shqipëri si mungon njëra nga këmbët e demokracisë dhe shkaktari kryesor quhet Saliran Berisha. Në këtë kuadër, shtetet kemi dhe një fakt tjetër, që për një vit rresht, Sali Berisha ka bërë lobim i cili zyrtarisht i fet për 6 milion, por dihet që lobinget realisht nuk janë 6 milion, po janë ndoshta edhe të tjerë më tepër nën tavolinë. Dhe vendi ku ai ka bërë lobin ka qenë shumë pranë presidentit Trump. Shumë pranë, mund të them që ka qenë stafi më i afërt i tij. Dhe ai nuk arriti dot t'i afrojë qoftë edhe një deklarate pro tij, sepse qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe në këtë rast ka qenë absolutisht kundër. Në gjykimin tim, Shtetet Bashkuara të Amerikës përfundimisht kanë dhënë vistën dhe ka dhënë gjithë dokumentacionin që të zhduket nga skena politike për të shpëtuar. Jo për dënu Berishën, se Berisha do dënohet, nuk diskutohet, kam thënë prej kohësh, po vrave zotërin demokraci, automatikisht i dënuar, është vepër që nuk parashkruhet si vepër, dhe në mos sot nesër ti sigur që do dënohesh. Por ajo që është më kryesorja është Shtetet Bashkuara të Amerikës, sot kanë dhënë vistën dhe i ka dhënë Spakut që përfundimisht këtë person ta kalojë në kanalet e penalizimit. Kjo shpjegon qëndrimin e Spakut toni ju? Absolutisht. Me thënë vërtetën, qëndrimi sot i Spakut është qëndrimi që ne do donim që të kishte Spaku ndaj një çështje kaq madhe. Nuk po them që janë disa takime të bëra nga funksionarë të lartë të Departamentit të Shtetit, qoftë në Amerikë, qoftë në Shqipëri, dhe menjëherë pas tyre shpërthejnë këto veprime, por edhe në perceptimin tonë dhe perceptimin e thjesht qytetarit, të qytetarit, po them unë, aksionet të kësaj natyre që janë kësaj përmase, të gjithë po përjashtim ne perceptojmë dhe nuk kemi faj për këtë, sepse është një vërtet e madhe. Në Shqipëri nuk guxon askush të dalë kundër këtij sistemit korruptuar i cili është absolutisht gjithë plani korruptuar. Duhet një suport i fuqishëm, duhet një mandat i fuqishëm. I kanë dërguar regjist një njoftim të ambasadës amerikane sot ku flet ka ajo përmend takime të disa me disa drejtues të gjitha palëve, thotë, po shikoni ku është foku, jo kjo, ju lutem, kjo është deklarata zyrtare të plagosurve, po ja kam dërguar tani redaktorit, ku fotot më të shumta të njoftimit sot të ambasadës amerikane janë me të gjithë prokurorët e Spakut. Janë takime Dumanin, është takime me Claude Brown, pra i shikojmë fotografitë sot, pra është takimi sigurisht me Niko Beleshin, po shikoni dhe fotografitë më të shumta janë fotografitë në ambient Spak. Ky është njoftimi sot me ambasadës amerikane. Në gjykimin tim, planin politik, tashmë Spaku ka marrë një mandat, thash, jo thjesht për të në Berishën, po për të shpëtuar përfundimisht demokracinë shqiptare, e cila në mitingun e sotëm dha një mesazh jo të vogël. Dha atë mesazh që sot dha mesazhin e madh të një opozite të vogël, unë do thoja të vrastare e shpresës demokracisë e quj. Vrastare e shpresës demokracisë e quj unë. Një pyetje kam për ju, Krançë, se duhet ta mbyllim. Cila mund të jetë akuza me cilën mund të përballen? Pra, sigurisht perceptimi i meqes, i avokatit, që mund të jetë edhe perceptimi familjarëve, është grupi strukturar kriminal, po sa larg mund shkojë Spaku në akuzat e tij të kësaj dosje, që të pak në informacione që ka mund është dosje voluminoze. Nuk po të e plotësuar, po përdor shprehjen korrekte, voluminoze. Tani unë do kem diçka etike, sepse çështja ka një prokuror tjetër në dorë. Unë kam qenë ish prokuror dhe të jemi çiki kujdesshëm në kuptimin me dhënien ment ose më saktë. Ai do të thonë ideja është si prokuror, se ju jeni prokuror, pavarësisht se nuk jeni prokuror. Opinioni Unë opinion po them, po shoh që po merren prova me identitet. Janë pyetur shumë persona, mendoj që do kemi për një përfundim. Tani tek fletëthirrja, çka ka dalë media, pra do jem korrekt, çka ka dalë media që kanë nxjerr vetë ata. Te fletëthirja del, për shembull, del 2 vepra penale të parashkruara, shpërdorimi i detyrës, që është bërë se ka ndodhur në 2011, del një vepër tjetër, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Kjo tregon që kemi të bëjmë me një. Kjo e dyta është shumë e fortë. Kemi të bëjmë me hetim të thelluar.
Pra dhe më thënë, nuk ka etimi i përcit, por shifen qa veprimesh ku ka qaluar e ku s'ka qaluar. Themi, jemi pritit të një përfundimi. Edhe e rrezikshme ajo, për shembull, Neni 79 që ngjarja është e rrezikshme për jetën shumë personave, është e vërtetë që aty është rrezikuar jeta e shumë qytetarëve që kanë qenë. Mund të ishte një kalimtar që kalonte. Si qytetarën dhe policët, ë? Po pra qytetarë mund të ishte qytetarën dhe policët. Shteti ka përgjegjësi dhe për ata. Madje nga informacionet se i ka futur një përplasje ndoshta pa nevojë. Aty mund të kesh edhe agent të shërbimeve tuaja. Jo, të shërbimeve tona që se ka raste protesta kanë për agent kriminal, edhe mund të kesh rrezikuar dhe jetën e punonjësve të policisë. Mendoj janë pritje të njerëzve, sepse thash pavarësisht se vepra është parashkruar, sepse prokuria shpesh herë bi shkurt, është parashkruar e çon me Nenin 66 për pushim. Edhe veprat penale të parashkruara, qoftë edhe për falsifikim, duhet të shkohet deri në fund. Pra ti ta pushosh sepse kjo ka kaluar Neni, domethënë Neni 66 me Nenin 34 të kodit procedurës penale. Por kjo s'do të thotë zbarret ngjarje. Ne populli shqiptar duhet di kush ka shpërdoruar detyrën atë ditë, kush ka shkel ligjin. Kush ka falsifikuar, këta njerëz nuk kanë moral. Gjithsesi, kur elementet e shpërdorimit detyrës dhe elementet e mbulimit të krimit, pra këto element janë element bashkëpunimi në krimin kryesor, si që është vrasja, sepse ti nuk mund ta marrësh të veçuar, po do ta marrësh pse ti fsheve gjurmën e krimit, për çfarë arsye e bëre një gjë tillë ti? Për çfarë arsye e bëre? Kur ti e ke bërë për arsye se je vetë do më thënë, aji personi që ke organizuar edhe gjithë skemën e ke bërë ti, nuk është të fsheje gjurmës krimit kjo. Këto e në element të veprës penale të vrasjes, të cilësuar e para. Dhe dyta para se të thotë Martini, dua, do më thënë, më shumë të bej optimist në kuptimin e mirë të fjallës Martini. Se për ato e kisha dhënë pyetje. Martini, do më thënë, nuk ka besim. Martin. Nuk kam. Nuk e besim. Martin, në rast se nuk do dënohe Berisha me grupin e ti për këtë vrasje, që është bërë në bulevar, që është bërë demokracisë, dhe që me pasoja, do më thënë, të jashtëzakonshme, dhe që ka bërë një kryeministri i një vendi, këtë, dhe nuk do të dënohet për këtë vepër penale, që jesh i bindur 100% që janë të dënuar pastaj gjithë shqiptarët, dhe shqiptarët nuk do pranoj kurrë e kurrës, të jenë ata të dënuar, e të thonë, rroti Sali Berisha me familjen tënde, vrik kusht ngjeljes edhe tjetër po ikim, shtojmë kokën, edhe nuk duam të shikojmë syt me këtë vend. Martin, nuk e lejon askush. Martin, mbas fillimit deri tani në fund, të ka ndryshuar në pak bindja nëse do vendoset drejtësi për janarin apo jo? Po, unë jam dyshues për arsye se nga gjithë çka u tha, por kam të vetmën shpresë nga ato që thatë ju për ndryshimin e qëndrimit të vetë zotit Berisha, i cili tregon një farë frike për çfarë pret lidhur me 20 janarin. Megjithatë, po e lë në dilemë, spaku është para një prove të madhe. Ose do të vendos para drejtësisë dhe do dënoj Sali Berishën dhe të tjerë për 20 janarin, ose Sali Berisha do dënohet vetëm nga një trup gjykues me kryetar zotin. Nuk ka asnjë problem dhe zgjidhje tjetër. Koli, mund të bëj një pyetje, nuk e di, po më intrigon shumë kjo pyetje, sepse ne po qëndrojmë të një trup e cila dirigjohet nga Berisha, ekzekutohet nga Berisha. Por ajo që bëre pyetje që në fillim dhe që mbetet gjithmonë pyetje